Në qytete në cila dje i gara, dhe ku lideri nuk motivonte, pjesëmarrja që e ulët, Belind Këlliçi nuk ndezi, nuk ishte qytetari Tiranës që nuk e dinte rezultatin në Tiranë, e cila mund ke cilë edhe mungesë të socialistëve, sepse mendonin që Erioni e ka të fitume, nuk shkojmë. Nga ana tjetër, ke një 15% apo 18% të personave që votonin për herë të parë. Se ndodhi kjo? Ne kemi diskutuar në 2-3 emisione. Në momentin kur doli lideri i opozitës, kandidati i opozitës për Tiranën, barometri juaj i Euronews-it figuronte që 34% e qytetarëve të Tiranës nuk e njihnin kush ishte. Tani, si do dalin të motivohen kur nuk e njohin kush o Belindi? Nuk ndiste. Nuk po them atë fjalën tjetër me kimi. Nuk po e përdorim atë. Pra, politika është kimi, si në një familje, si një marrëdhënie bashkëortore, po nuk ndezi, nuk të motivon. Edhe në qofse kimia merr fund, nuk i çon njerëzit në votim. Dëgjoj, kisha një gazetar nga Kosova, i cili më intervistoi, ama më tha shumë shkurt. Tha, më jep një arsye pse tha ju shqiptarët e Shqipërisë 35% dole, tha. Ne në Kosovë bëjmë namin. I thash, zotri, tha, i thash, e solët ju vetë vendosjen për shtetë. Në qopë se zdo kishit Albinin, që vinte nga opozita, kryetar opozita, po do kishit Fadil Hoxhën dhe Azem Vllacin, që vinte nga partia komuniste, lider të vetë vendosjen. 50 vite në politikë. Do motivoheshit ju të fluturonit me avion për të sjellë ndryshimin në Prishtinë. Prandaj, problemi është më madhor. Kjo opozite cila nuk i motivoj vetëm 35% të ndjeri njerëzit në këto votime. Me ndoni ju që do ndezi, do ndjeri 55% zjedjet e tjera. Mirë do dhe analizëm datë. Unë mendoj që jo. Nga ana tjetër, ka dhe faktor që janë dëshprimi me qeverin, mungesa e shpresës, thonë këta do vjedhin, kok, vota ime zdo numërohet, persona tjerë janë larguar, nuk ka regjistrim të sakt, ka probleme teknike, nuk kanë informacion, nuk dihet ku është qendra votimit. Do me thënë, ka një sër faktorës që e fusin